Qyteti Thierry në bilancin e arritjeve të vitit 2016 vjen me të gjitha ngjyrat e gëzueshme që të donim të shihnim. I themeluar rreth 150 vite më parë, qyteti i 200 shtëpive në fillimet e shekullit 20 merr një fizionomi të plot, saqë udhëtares angleze Edith Durham, që vizitoi Thierry në vitin 1994, i bëri përshtypje bukuria, gjallëria, rrugët dhe njerëzit e këtij qyteti. Janë ngritur godina prej guri, shkruan Edith Durham, me një arkitekturë çuditërisht moderne. I vendosur në jug të urtësirës bregdetare të Muzikës, 18 km larg bregdetit të Semanit, pas viteve 60 dhe në vazhdim, Thierry merr formën e një qyteti të bukur, me popullsi gjithjen rritje, ndërsa sot është kryeqendra e qarkut me të njëjtin emër. Dhe pas reformës administrative të vitit 2015, kryeqendra e bashkisë së madhe. Sot Thierry renditet ndër qytetet e mëdhenjit të vendit tonë, me një popullsi rreth 92.000 banorë, dhe së bashku me fshatrat 197.000 banorë. Hajde! Oh, oh! Një në një milion. Bilancin e progresit arkitekturor dhe urbanistik, fundi i vitit 2016, qytetin e Thierryt e gjen me një performancë të re, me ndryshime të dukshme dhe të prekshme si rezultati i realizimit të shumë projekteve afatshkurtra të zhvillimit qytetit, në rrugë, në parqe, në hapësira më të mira për qytetarët, dhe sot qyteti Thierryt ka përfunduar dhe janë në vazhdim shumë projekte me vlera të larta. I gjithë vitit 2016 ka qenë me punë të vrullshme, duke filluar me investimet shumë të rëndësishme nga donatorët huaj për infrastrukturën e kanaleve të ujeve të zeza, zëvendësimin e 10 kilometrave të rrjetit tubacioneve të ujit të pishëm, realizuar nga kompania prestigjioze Alpstar, me një korrektes të jashtëzakonshme dhe cilësisht e standardeve të larta. Kjo është pjesa e padukshme e reflektuar në jetën qytetarëve fjerak. Ndërsa në rrafshin e infrastrukturës të arterive kryesore të qytetit, arritjet deri sot më janë entuziaste dhe me perspektivë të qartë. Këtë fund vit, qytetarët fjerak po shijojnë investimet e finalizuara nga bashkia e Thierryt. Siç shihet, një pjesë e investimeve kanë përfunduar dhe disa janë akoma në proces. Ky vit dhe viti 2017 do të jenë viti i financimeve dhe ndryshimeve të mëdha në qytet për të rritur cilësinë e jetës së qytetarëve. Projektet afat shkurtër, afat mesëm dhe afat gjatë të sintetizuara në strategjinë e zhvillimit territorial të bashkisë Thierry janë fokusuar në krijimin e identiteti autentik dhe hapjen e dimensioni të ri bashkohor. Në përmjet këtyre projekteve, synohet zhvillimi një strategjie afat gjatë dhe krijimi një imazhi të ri për qytetin e Thierryt. Fabrika e miellit, një objekt që ne nuk kemi dashur për shkak të historisë që vlerave historike që ka ndërtuar në fund të viteve 20, është një trashëgimi e
zhvillimet industrial të qytetit të Tiranës me vlera si ndërtesë industriale për lartësinë që ka, për raportet që ka. Dhe prandaj ne duam ta kthejmë atë si një pjesë kulturore të qytetit tash. Po këtu në këtë vend do të vendoset galeria e arteve të qytetit të Tiranës. Pjesë e planit të përgjithshëm të qytetit janë edhe projektet në nivel strategjik. Kështu ky plan parashikon të fazuara në kohë si do të zhvillohen projektet strategjike. Projektet, po ju bëj një prezantim të shkurtër për këto projekte. Së pari është projekti për rehabilitimin e parkut të Levanit dhe ne synojmë që ky projekt të krijojë një hapësirë të re mushkëritë e qytetit dhe do të jetë një zonë periferike e cila do të rehabilitohet tërësisht duke i dhënë parametrat bashkohore. Projektet të tjera në nivel strategjik janë projektet e rehabilitimit të lumenjve Vjos dhe Seman, projektet e infrastrukturës rrugore që lidhen me arritshmërinë nga qendra e qytetit në bypass, pasi së shpejti do të përfundojë bypassi i qytetit dhe ne synojmë që nëpërmjet infrastrukturës rrugore të bëjmë hyrjen në portën veriore të qytetit me bypassin dhe në portën perëndimore të tij. Gjithashtu ky projekt synon rehabilitimin e njësër rrugësh të tjera që lidhin fshatrat me njëra tjetrën dhe njësitë administrative me njëra tjetrën, të cilat gjithashtu synojnë përmirësimin do të kenë impakt të lartë social dhe ekonomik në zhvillimin bujqësor që kanë këto zona. Gjithashtu projekte të tjera strategjike, njëri prej të cilëve ka filluar tashmë financimin, është projekti i tregut të qytetit në pjesën jugore të tij, dhe ky plan synon që të zhvillojë pikat e grumbullimit të produkteve bujqësore dhe blegtorale me qëllim zhvillimin bujqësor. Projekte të tjera janë projekte që lidhen me rehabilitimin mjedisor, zhvillimi parkut arkeologjik të Apollonis, ndërtimi i rrjeteve të kanalizimit të sjellësave e të tjerë. Një rrugë e përfunduar me standarde presupozon kompletimin me gjitha kërkesat që lidhen me gjelbrimin, ndriçimin, rrugën e veçantë për bicikleta dhe për këmbësorët, sinjalistika vertikale dhe horizontale e tjera. Prandaj të gjitha rrugët dhe të gjitha projektet që janë në zbatim, përveç lidhjes organike që kanë, është menduar për mënyrën se si do të lëvizin automjetet, është maksimizuar numri i parkimeve. Të gjitha rrugët kanë kursi bicikletash. Fieri është qytet me një strukturë të mirë rrugore, me një rrjet rrezor dhe me tre unaza që e kanë shumë e bën shumë të lehtë qarkullimin e njerëzve me bicikletë. Prandaj çdo rrugë kryesore, arterie, pesë arterie kryesore shkojnë në qendër të qytetit, do të kenë kursi të dedikuar me bicikleta, të shtruara me një asfalt të veçantë me standardet europiane, me ngjyrën e vet, me sinjalistikën për kace, dhe të gjitha këto lidhen me njëra tjetër, duke filluar që nga rruga e parë që u kuar, nga bulevardi Jakob Zoca, duke vazhduar me unazën e vogël të qytetit, rruga Mujor Qinako, vazhdojmë me rrugën Muarema Bloni që në këtu, që është i zonë totalisht pedonale, vazhdojmë me Ramiza Ranitasin, dhe të gjitha rrugët e tjera do të kenë një rrugë një hapësirë dedikuar për ciklistët.
shembull i mirë është transformimi i shkollës Anton Zoza, që mund ta shohim jo vetëm nga jashtë, por ky transformim prek edhe pjesën e brendshme të shkollës. Për të lidhur standardet e mësimdhënies së shkollës. Organika e strukturës së shkollës, ndërtesës së shkollës, ndikon drejt për drejt në mënyrën se si zhvillohet mësimi. Është kthyer shkëlqyrimi i jashtëm, është kthyer sistemimi i shkollës, është kthyer hapësira që i mungonte për jetë shkollës. Dhe madje edhe ndryqimi natural të jetës. Shkolla e muzikës po ka filluar transformimin e saj në pjesën e jashtme, duke ndërtuar pjesën e sistemimit të shkollës me një formë artistike ashtu siç i takon asaj, që do të jetë jo vetëm në funksion të shkollës, por edhe në funksion të qytetarëve të Tiranës. Pasi pasdite ajo do të jetë e aksesueshme nga të gjithë qytetarët e Tiranës. Në të mund të ekspozohen dhe do të zhvillohen aktivitete nga nxënësit e shkollës për të afruar sa më shumë artin në qytetin e Tiranës ashtu siç do të tradita ajo. Në pjesën e përparme të saj do të ekspozohen skulptura nga vetë nxënësit, pastaj do të ketë një zonë për të zhvilluar mini koncerte dhe do të ketë një zonë, një galeri të aksesueshme nga qytetarët ku do të ekspozohen punët më të fundit të nxënësve të shkollës. Duke parë fjerin, ashtu si kundër ishte dhe pa vendorë në një kohë shumë të gjatë kohore, duke sikur ishte një diçka e vjetër, e vjetër, e vjetër. Qytetari Thjerak është mësuar me një qytet të pastër, të gjelbëruar, me rrugë të gjera, me ndërtime bashkohore. Mirë po, kohët e fundit ka pas edhe devijim nga kjo për shkak të ndërtimeve shumë katëshe, ka arritur që edhe disa gjera nuk janë në normalitet. Por, kohët e fundit, sidomos vitin e fundit, bashkia e Fierit, në mënyrën më intelektuale, ka vepruar në një kohë shumë rrufe, duke arritur që thithi fonde shumë të mëdha dhe të bëjë një ndryshim total dhe thelbësor të qytetit. Shohim dhe ndryshim tek vetë qytetarë, të cilët po e shikojnë me vizion tjetër qytetin e Fierit. Është vlerësim qytetar që të fillosh ndryshimin nga ndryshimi që pësojnë shkollat. Dhe kjo ka ndodhur në Fier. Vetë kryetari bashkisë ka pas një përkushtim të jashtëzakonshëm në ndryshimin e infrastrukturës së shkollave të qytetit bashkisë Fierit. Ndryshe e shohim tani shkollën Anton Zoza, ndryshe e shohim shkollën Jakob Zoza, ndryshe i shohim të gjitha shkollat e tjera në Fier. Dhe ky ndryshim ka ndodhur për një hapësirë kohore gati një vjeçare. Pra kjo tregon se bashkia e Fierit ka një vizion për të ardhmen, ka një optimizëm për të ardhmen, optimizëm që duket edhe në vetë qytetarët e Fierit, të cilët flasin që këtë periudhë kohore ka pas ndryshime të jashtëzakonshme. Uroj të gjithë qytetarët e Fierit. Ishtë nxënësit e mi të cilët i kam nxjerrë në dekadat të tëra, nxënësit që kam aktualisht në shkollë, të gjithë kolegët e mi për një vit të ri të mbarë dhe plot suksese. Tendenca e prezantimit qytetit tonë në evidentimin e vlerave urbanistike, resurseve natyrore dhe zhvillimit progresist të biznesit të sotë në Fierak, krijoi një imazhin pozitiv dhe një vizion të dukshëm. Sigurisht që ky vizion ka rëndësinë vetë të veçantë, edhe për turistët dhe investitorët e huaj. Emigrantët e shumë që hynë dhe dalin këtu pareshtur nga vendet e ndryshme të botës, kanë gjithashtu interesat e tyre njohëse. Në radhë të parë desha të uroj gëzuar festat e fund vitit, gëzuar vitin e ri, 2017. Dhe duke u referuar tematikës e emisionit tuaj në lidhje me qytetin e Fierit, se si e shikojmë më së fund vitin, duhet pranuar dhe duhet thënë që përveç se Fieri është një qytet që është destinacion për shumë turistë të huaj, por ne jemi dhe një qytet goxha i madh, pra kemi njerëz të larguar në emigrim që vitet e fundit janë të kurur ndjeshëm si pasojë e problemeve sociale të ndryshme që kanë ndodhur. Duhet thënë që në këtë vit, po të shohësh qytetin tonë, ka goxha ndryshim. Fieri ka marrë një tjetër pamje, ka filluar të kthehet në rangun e qyteteve bashkohore europian që jemi mësuar të shohim në përkohë. Projektet e realizuara kohët e fundit në këtë qytet
kanë dhënë pak shpresë qytetarëve Tirak, që këtu në këtë qytet mund të jetohet dhe mund të jetohet më së miri. Duke qenë drejtues një hoteli siç është Hotel Fieri, që është një pikë strategjike për turistët e huaj, por dhe vendas, duhet të them që puna e bërë brenda qytetit të Fierit duhet të vazhdojë edhe jashtë tij. Pra, Fieri ka plot resurse turistike ku duhen investime të konsiderueshme për të fitur sa më tepër turistë. Kjo në sajt të feedbackut që unë kam marrë dhe nga turistë huaj që kanë ardhur së fundmi dhe kanë parë ndryshime rrënjësore në këtë qytet. Duke marrë shkas nga vetë pozicionin që unë përfaqësoj dhe nga feedbacku i shumë turistëve të huaj që Hotel Fieri e kanë destinacionin e tyre kryesor, më duhet të them që përveç punës së nisur në lidhje me projektet që janë zbatuar deri tashmë për rehabilitimin e qytetit, duhet të vijë në zbatim dhe projekte të cilat mund të jenë ende në letër për sa i përket turizmit. Pra duhet një investim i shtrirë në kohë afatgjatë që Fieri t'i japim vërtet ngjyrat që meriton të ketë, sepse është një destinacion shumë atraktiv dhe për turistët e huaj. Por kjo pa lënë hije dhe bizneset e tjera fjerake, të cilat kojnë mbështetje të vazhdueshme, sepse problemet sociale të përditshme që ne hasim dhe ku ne jetojmë mund t'i zbus vetëm përkraja e biznesit. Pra janë vetëm bizneset ato që janë regulatori kryesori problemeve sociale të ndryshme që gjendemi në ditët e sotme. Duke e mbyllur, do doja edhe njëherë të uroja të gjithë qytetarëve të Tiranës gëzuar festat e fundvitit, gëzuar vitin e ri dhe uroj për 2017 që të jetë një vit i shpresës, një vit i kthesës, një vit i ndryshimit për ju dhe të gjithë familjen tuaj. Për herë të parë, bie në sy pas punimeve që qyteti ka ndryshuar. Është bërë më i qeshur, më i gëzuar. Janë mbaruar rrugë që ka marrë portretin e vetë, pavarësisht se e ka apo se ka identitetin e saj, por gjithsesi është një qytet i ri, Fieri relativisht i ri, është por edhe i fuqishëm, dhe rrugët kryesore janë bërë atraktive. Madje shikojmë një përkujdesje të jashtëzakonshme edhe për oborët, për t'i bërë ato me një pamje festive që natyrisht festa e ka këtë karakteristikë për t'i karikuar njerëzit me një humor pozitiv. Pa diskutim që çdo investim ha dhe komentet e veta, ka kundërshtit dhe aprovimet e veta. Dhe dikush që është malli i gjithë do të thotë pse fasadat, pse rrugët dhe jo rritja nivelit social. Por në traditën shqiptare është që ne rregullojmë dhomën e pritjes, dhomën e mikut. Sikur edhe të vuajm vetë dhe të jemi në ditë krize, do ta rregullojmë dhomën e mikut sepse është dhoma e pritjes. Dhe në bashkinë e madhe të Fierit, ku janë shkrir 6-7 komuna, natyrisht janë fitur investimet, por kemi të rregulluar dhomën e pritjes dhe kjo është qendra e qytetit Fierit. Realisht si qytetar i këtij qyteti, në qytetin të fundit e shikoj më mirë, më ndryshe. Ndryshimet duken, janë të dukshme, janë prekshme, që do të thotë, qoftë në rrugët, qoftë në shëditoret, qoftë në ndriçimi, qoftë në gjithçka, do të tregoj që punohet realisht. Dhe si fundit i që si qytetar i këtij komuniteti si thash, ju uroj gjithë qytetarëve mi, Fierak, gëzuar për shumë vjet festat e fundvitit, vitin e ri, dhe njëkohësisht duhet të falenderoj dhe kryetarin e bashkisë Armando Subashi për punën e mirë, tepër i përkushtuar për të shënduar qytetin në një qytet tamam që ia vlet jetohet. Prandaj edhe një herë, gëzuar për shumë vjet gëzuar gjithë qytetarëve. Kompleksi Apollon,
i ndërtuar vitet e fundit është si një qytet brenda qytetit, me sipërfaqe funksionale përgjatë bregut të lumit Djanic, në jugut të qytetit, vetëm 2 km larg, me hapësira shlose dhe kreative për të gjitha moshat. Kohët e fundit, me një performancë të re, shërbimi dhe mirëmbajtje, me një kuzhinë të pasur me produkte të cilësisë të lartë, që furnizohet nga kompleksi blegtoral i ngritur në brigjet e Semanit. Dele dhe dhi, viça dhe lop, pula fushë, pata dhe rosa, të gjitha në kullot të lirë, si dhe perime nga fushat e Semanit. Veriore të qytetit, krahas lokaleve të tjera të bukura në dy anët e rrugës Fier Mrostarura, në hyrje të qendrës banuar të Mrostarit, bar Red Apple ose Molla e Kuqe, një vështrim nga jashtë të bind për një ambient nga më të rrallën qytetin e Fierit, me hapësira të bukura plot gjelbrim dhe lule, me shatërvan dhe ambientet të ndryshme komode pushimi për familjar, çifte, të rinj dhe të reja, dhe me këndë lojrash për fëmijë. Ambientet pastra, brenda dhe jashtë, që vizitohet nga 10 qytetarë në gjitha orët e ditës. Tavernat dhe bar-restorantet janë me dhjetra brenda qytetit dhe në periferi. Mish Labria, rreth 100 metrë pa u ngjitur në qafën e Koshovicës, ku në çdo orë të ditës qëndron në këmbë Fatmiri me kostumin e bukur popullor të Labris. Aty gjen mishin me aromën e kullotës së kodrave të Mallakasës dhe maleve të Labris, cili do që provon mbetet klient i prershëm. Kësua, për shumë vite. Një vit me shumë suksese. Për qarkun e Fierit, falenderoj kryetarin e bashkisë Armando Subashin, që ka punuar mos mase për qytetin e Fierit. Ka ndryshuar tër infrastrukturën e qytetit. Përshëndes dhe qytetarët e Fierit që më kanë respektuar, dhe gjithë miqtë e mi dhe krahinën time ka në Vlorës, kemi ardhur këtu. Qyteti i Fierit është dalluar për lule dhe agrume që zbukuronin shtëpitë vjetra private, dhe qytetari Fierak është lidhur me lulet,
Është kjo arsye që në qendër të Fierit ka vit e Llazari që tregton lule natyrale. Një përshëndetje për vitin e ri. Qyteti i Fierit ka pësuar goxha ndryshime në kuptimin e bukurimeve të festave të fund vitit, edhe të infrastrukturës që ka pësuar goxha regullime dhe ndryshime. Në gjithë qytetin, vije të re një punë shumë e mire të ekipit të bashkisme në kryetare e saj. Ne jemi të kënaqur si qytetarë Fierak, që shikojnë ndryshime pozitive në ambjendet e qytetit. Dy qendra gjigande, biznesi, Gold Center, OTC-ja, të ngritura në hyrjen veriore dhe jugore të qytetit Fierit. Shumë lokale shërbimi dhe dyqane me gjitha llojet e madhrave, ka qyteti Fierit, duke filluar nga qendra në periferi. Qendra e Fierit mbetet një nga sfidat e bashkisë Fier, për të cilën ashtu si dhe për shumë projekte kanë punuar me seriozitet lart zyra urbanistikës dhe e projekteve me grupin arkitektëve dhe inxhinierëve të talentuar. Viti 2016 ishte viti i përfundimit të procesit të hartimit të planit të përgjithshëm vendor të bashkisë Fier. Pas reformës territoriale ishte detyrim ligjor hartimi i planit të ri për të gjithë territorin që përfshin tashmë bashkia e Fierit. Ky plan me mbështetjen e USAID dhe të Koplan ka përfunduar tërësisht tashmë, kanë përfunduar gjitha proceset e dëgjesave publike dhe grupeve të interesit kanë dhënë sugjerimet e tyre dhe këto ditë ai do të miratohet në Këshillin Kombëtar të Territorit. Plani i ri ka një vizion të ri për qytetin, ai ka shtyllat e tij të mënyrës si do të zhvillohet qyteti në 20 vitet e ardhshme. Pjesë integrale e këtij plani është edhe pjesa e qendrës së qytetit. Ai përcakton parametrat se si do të zhvillohet qendra. Për këtë, për një pjesë të qendrës, neve kemi hapur një konkurs në nivel kombëtar dhe mbar kombëtar dhe ndërkombëtar, kemi ftuar studio të huaja, të cilat kanë dhënë sugjerimet e tyre. Në mes të muajit shkurt ne do të kemi tre projekte ide të para se si do të zhvillohet qendra e qytetit. Përveç një komisioni të specializuar, do të zgjidhet studioja fituese dhe më pas do të hartohet projekti i zbatimit për zhvillimin e qendrës së qytetit. Sësi, qendra e Fierit është gjallëruar dhe më shumë këto ditë. Pothuajse çdo natë jepen koncerte me muzikë me këngëtar të njohur,
të muzikës popullore dhe muzikës lehtë. Zhvillohen aktivitete me fëmijë. Ka rreth një muaj ku në qendër të qytetit është vendosur një kompleks i madh lojnash shumë të bukura të pëlqyera nga fëmijë dhe adoleshentë. Dhe këtu në qytetin e Fierit, këto që po shikojmë, nuk i kemi parë këtu e 25 vjet. Kryetari i bashkisë Fierit po punon dhe vazhdimisht po bën një punë shumë të mirë. Me pastrimin e qytetit, me rrugët e qytetit, me drejtimin e qytetit, me këmbën e lojrave për fëmijë dhe të gjitha këto nuk i ka bërë askush këtu në Fier. Ky këmbë lojrash i kemi këtu pranë, jep një gjallëri për qytetin, për fëmijë, edhe për prindrit e fëmijëve që i shikojnë duke luajtur duke ashtu është një gjë e veçantë. Gëzuar një vit i mbarë për të gjithë. Gëzuar të gjithë. Është një kënaqësi shumë e veçantë si vjet. Falenderoj kryetarin e bashkisë për gjithë këto lodra që ka sjellë këtu për fëmijët, për rrugët, për gjithë çka ka bërë. Gëzuar vit i ri 2017. Shumë vjet gëzuar. Shumë bukurie e veçantë në shoqërinë e Fierit. Kontra të bukura që kënaqë i lumë të gëzuar, gëzuar, gëzuar. Ese të fundit vitit. Atëherë më mendoj se është një qytet që organizuar këtë vit me drita, me ngjyra dhe mendoj se lotrat janë shumë të përshtatshme për fëmijët. Dhe nëse se kanë kaluar shumë të vit në vit. Kam jashtë atmosferë festive, si asë njerë tjetër, si asë njëve tjetër. Fieri ka në mësuar për sëri të praktikë të festas, në jemi shumë të nashë. Gjyrat e qytetit e bëjnë qytete më të gjallë, së të mos lodrat që janë të sotë qëndët, që fëmijet të kënaqen atë për në të. Rrugët janë shumë dhura dhe nuk kemi para së njerë të vetëmare kështë. Po dhe shkolla të janë e njarë, janë dhurë të Rrugët e Fierit kanë marrë një pamje të re, në veçantia rruga Jakov Zoza, mujë Olqinaku, ashtu si dhe dalit e tjera në drejtim të Patosit, Vlorës dhe Semanit. Qyteti Fierit në 2016 jep shpresë dhe është merita e kryetarit të bashkisë që është qytetar fierak dhe i jemi dy fish kënaqur. Jemi se ka dalë zot vendit, është djalë punëtor dhe në këto ndryshime të Fierit do marri urimet më të mira të qytetarëve të vetë. Kjo punë e mirë që po bënë qytetari bashkisë, Armando Zupashi, qytetet e Fierit, jep një shpresë qytetarëve të vetë dhe uroj një qytetarëve të Fierit gëzuar vitin e ri. Përpjekjet e stafit bashkisë Fier janë të frutshme dhe kanë brenda dëshirë dhe motivimin për të shërbyer streson për bashkët me emrin Fier. Aty fshihet një punë ndoshta modeste, por justifikuar me faktin se është një rrugë të cilën po e shtrojmë vetë dhe vlen shumë. Viti që po lëm pas ka qenë një vit i mbushur me punë nga ana e bashkisë, ka qenë viti i parë mbas reformës administrative territoriale, ku bashkia tashmë është më e madhe, qoftë në territor, qoftë në numër, por padyshim edhe në problematikat që kemi hasur. Gjatë këti viti kemi bërë investime të konsiderueshme në rrugë, në shkolla, në ujësielca, në kanalizime,
në sektorin e bujqësisë ku kemi pastruar një numër të konsiderueshëm të kanaleve kulluse dhe vadice dhe padyshim që kjo punë e nisur do të vazhdojë me ritme akoma më të larta me më shumë investime, me më shumë financa gjatë vitit 2017. Unë ndihem i kënaqur me punën që kemi realizuar këtë vit. Sigurisht ndoshta mundësit kanë qenë edhe për të bërë diçka më shumë. Por pavarësisht kësaj, besoj që ne jemi brenda objektivave tona dhe kemi arritur që të japim zgjidhje ose të vëmë në rrugën e zgjidhjes një sër problematika të rëndësishme që kanë pasur bashkëqytetarët tanë kudo në qytet dhe në fshat. Ndoshta shpeshherë edhe mund të kemi bezdisur nga pak qytetarët me punimet që kemi kryer, me bllokimet e rrugëve, me mbylljet e tyre, me pluhurin shpeshherë. Por besoj që ja ka vlejt bara qëran, sepse të gjitha këto investime që janë kryer gjatë këti viti, janë investime që ne do të shërbejmë për 20-30 vite të ardhshme në qytet. Mendoj që viti 2017 do t'jetë një vit më i mirë, do t'jetë një vit më i mbarë, dhe me këtë rast në doja t'i uroja të gjithë bashkëqytetarët tanë, të gjithë banorët e bashkisë sonë të re dhe të madhe, gëzuar 2017, gëzuar festat e fundvitit, qoftë një vit i mbarë, për gjithë ata të kenë paqe, lumturi, mbarësi dhe fat në familjet e tyre. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Bashkia Fier me projektet e saj strategjike synon të ofrojë të njëjtin standard shërbimesh në të gjithë territorin e bashkisë, me qëllim zbutjen e pabarazisë sociale dhe ekonomike të banorëve të saj. Qëllimi është për të zvogëluar diferencën urbane-rurale për sa i përket cilësisë shërbime publike si infrastruktura, arsimi, shëndetësia, si dhe ofrimi mundësive për zhvillimin ekonomik. Ndaj misioni në funksion të këtij vizioni zhvillimi do të jetë vendja në dispozicion të mënyrës inteligjente të gjitha burimeve financiare dhe njerëzore për harmonizimin e interesave për zhvillimin ekonomik dhe social në gjithë territorin e Bashkisë Fier. Insieme, unite, unite, con te, così lontano e diverso, con te, amico che credevo perso, io e te. Sotto lo stesso sogno, oh, insieme, unite, unite, unite. E per te, donna senza frontiere, per te, sotto le stesse io e te, sotto lo stesso cielo, insieme, unite, unite, unite. Unite, unite, you're wrong.